Ekspertët e Komisionit të Venecias diskutuan këtë të hënë me Presidentin e Republikës Ilir Meta, ndërsa ditën e martë ata do të flasin me përfaqësues të parlamentit dhe të partive politike për reformën zgjedhore. Takimet zhvillohen online për shkak të pandemisë së koronavirusit dhe pjesë e tyre do të jenë edhe ekspertët e ODIR. Takimin e parë Venecia dhe ODIR e zhvilloi me Presidentin Ilir Meta, i cili vuri në lëvizje Komisionin për çështjen e reformës. Më pas, ekspertët do të diskutojnë edhe me deputetet e shumicës dhe ekspertët e Partisë Demokratike. Opinioni final i Komisionit do të publikohet në datën 10 dhjetor. Presidenti kërkon nga Venecia të japë mendim për çështjen më të debatuar të reformës zgjedhore për formulën e koalicioneve me listë të përbashkët kandidatësh.